Gjatë paraditës së sotme u zhvillua panairi të rinjve, i cili erdhi pranë të rinjve të qytetit të Gjirokastrës në këtë vit të ri akademik, për t'i prezantuar dhe informuar ata mbi variacionet, mundësitë e aftësimit, ngritje kapacitetesh, profesionalizmi dhe punësimi. Në këtë panair ishin të pranishme ministri e shtetit për rinin, Bora Muzhaqi, ministra e mjedisit dhe turizmit Mirela Kumbaro, të cilët ndoqin nga afër të gjithë aktivitetin, duke zhvilluar edhe bashkëbisedime nga afër me pjesëmarrësit. Ky aktivitet u realizua me një pjesëmarrje të pasur të institucioneve arsimore, private dhe publike, institucioneve lokale dhe vendore dhe aktorëve nga bota e biznesit edhe aktivizimit. Qendra e formimit profesional Gjirokastër mori pjesë me disa nga kursantët tanë, kishin, për shembull, kursantët e kuzhinës kishin bërë disa gatime tradicionale gjirokastrite, kursantët e parukerisë kishin bërë disa punime në kukullat që punojnë, kishin kursantë kurseve të tjera për t'u treguar edhe të njerëzve të tjerë të interesuar që mund të vinë të bëjnë një kurs profesional pra nesh dhe pastaj e kanë punësimin të sigurt. Jemi në pavionin e shkollës industriale Thomata Papano Gjirokastër, që ka 4 drejtime. Ka sistemin mekanik SHMT, ka sistemet hidraulike, elektrike, ka dhe informatikën. Jam shumë i kënaqur me këtë shkollë, edhe është një prej zgjedhjeve të mia që nuk jam penduar kurrë. Forcët e armatosura dhe sot ishim pjesë e panairit për të rinjt në qytetin e Gjirokastrës. Sot u prezantuam me mundësitë e arsimimit dhe të punësimit që kanë forcët e armatosura. Ne sa po kemi përfunduar fazën e rekrutimit dhe pam një tendencë në rritje, numri i të aplikantëve ishte mbi 50% më shumë se ai vitit kaluar. Këto panaire janë një gjë e mirë për të rinjt, të shikojnë, të informohen. Sa më shumë informacion ka, aq më mirë është për të rinjtë të merren me sportin dhe me ato që ne ofrojmë sot. Në këtë panair patën mundësi të diskutojnë me ministret dhe t'i mbledhin informacionet nga afër për nevojat e zhvillimit të tyre individual, akademik dhe profesional në përputhje me interesat e tyre dhe kërkesat e tregut të punës.